Ja ku jemi dashur miq në pjesën Enkas për YouTube të rrethit katror dhe sot kemi një konspiracion nga ato më të fortat. Du ta nis me Milaim Zekën, Fred. Milaim, kam diçka për të thënë. E diti që numri i njerëzve që mendojnë se toka është e shesht në këtë dekadë është katërfishuar? Nuk e dija dhe unë nuk bëjë në grupin e këtyre njerëzve sepse se mendojnë që është shumë fishuar, që shtuar ka shumë numri i këtyre që mendojnë këtë gjë. Që po të flisje e shekullin e shkuar një gjë si kjo të merrnin për të shmendur. Sot guxohet dhe thotë për herë më shumë dhe adeptët e kësaj teze janë shtuar. Jep një ide. Qofse ke. Po të ishte me të vërtet po të jetë kështu si thua ti, unë prej natës të Alfred Sakos nuk e pranoj këtë teori. Vler, ti e di që janë shtuar numri i njerëzve që mendojnë kështu? Ke një ide edhe ti pse janë shtuar? Po kam informacion, unë mendoj që tani jemi shumë më të informuar, njëkohësisht teknologjia ka përparuar deri në atë masa, kemi edhe vetë inxhinierat apo scientistik, si më thon shqip. Shkencëtar, po. Të cilët? Shkencëtar të cilët janë duke punuar dita ditës për të parë jo me teleskop, po për të lidhur me antena të cilat janë jashtë galaktikës dhe për të parë epiqendrën e tokës. Dhe kanë ardhur në përfundim që toka mund të jetë e shesht. A, dhe ti e ndan këtë? Edhe unë mendoj që toka është e shesht. Kështu ta besosh ti? Kam filluar ta besoj më shumë se 6 vite. Ky është viti 6. Që ti je thelluar në këtë. Jam thelluar më shumë. Atëherë, toka është e shesht, siç pretendon një grupim jo i pakonsiderueshëm sot. Pse Fred Sako, dhe fjala për ty, na e fshehin këtë fakt? Ose pse duan na e fshehin këtë fakt? Shiko, ma bëjnë shpesherë të pyetje, se ne kemi trajtuar dhe njërë tjetër këtu, dhe kur ka rënë rastin në përkëto rjetet sociale, më pyesin këta jetëtarët e mendimit shkencor, në thonjza, se zdije se kush është bërtet shkencor. Nuk mund të thotë asera palë që mendimi palës tjetër është naiv, kjo është një debat i apur dhe të dyja palët, flas elitat e të dyja palëve, kanë ato argumentat e tyre përkatëse. Shumë veta më kam pyetur, pse kanë interes të na e thonë që në qopëse e sheshti, që toka është sferë rutulluse, që rutullohet me një shpeci rreth 1000 km në Ekuador. Mosu detaje, në boshtin e vetë, nata, dita, gjitha si këto. Në orë, dhe ne nuk asim asnjë rezistencë në qiell, sepse një rezistencë e vogël, një shtrëngim ose një lirim të ketë atmosfera jonë bashkë me tokën që rutullohen, do të thotë një përmbytje e arzakonshme për shkak të inercisë, të ujrave, të mëdhaja. Ja, merë një tenxhere, lëvizeni me ujë kështu, po e lëvize me një shpeci të një traqme, ujë ri konstant, po thuaj se dhe nuk lëviz në tenxhere. Po një qik ta frenosh dorën, ose t'ja apësh pak më shumë shpecia, del dhe derdhe. Po një dalë. Kështu ndodhë edhe me, tashi, ujë nuk është, ujë ja si qëndronë. Po t'a vështu në gotë, qëndronë ujë, këj ujë këtu, po t'a edhe më tu si qëndronë, bje. Tashi, pse na e fshejnë? Kjo është një teori e jezuitve dhe masonve, si pas atyre që bëjmë pjesë në shoqatën Flat Earth, dhe unë bëjmë pjesë, që është një shoqatë e madhe që ka filluar bën kongrese botërore, po thuaj se çdo vit, kanë selinë vetë, kanë shkencëtarët e vetë, të pa anshëm dhe të pavarur nga qeveria, dhe apin argumentat e tyra, unë kam botuar dhe një libër për këta, 200 arsyet pse, është një libër elementar, 200 arsyet pse toka nuk është një sferë rutulluse. Arsyet është sepse ne duan të na thonë, një sferë nuk e ku t'ja shtosh më tokën. Është sfera këtu, dijen gjithë tokat që janë, dhe ne jemi të shkëputur nga gjithë realitetet e tjera, jemi vetën në gjithë univers të madhë, edhe vërtitemi me këto ligje që kanë sjellë ta Newtoniane dhe Kopernikane dhe ku di unë të shkëtarë dhe tjetë. Që të gjitha shifrat po të shikosh kanë nga një 666, që është një talje e madhe, se është numri djallit që e kanë këta për qeftë kudo, e vendosin kudo këtë numrin 666, edhe në barkode kudo ato www, e në tamam një talje me njerëzit e tjerë, me delet, që na konsiderojnë neve, dhe tashi, qarë ka në fakt që këta e fshejnë? Në libra dhe shenë të flitet për 7 qej. Po, në gëthëm dhe këtë? Ashtu. Toka nuk ka Antarktid. Ose ka Antarktid, po jo ashtu si që ne paraqitin këta në artë.
Antarktida është rreth e rrotull planetit, një sferë e madhe me male akulli, dhe ka një marveshje në vitin 1959, në fillim të vjetorit 59, jenë shkruar në fillim nga pak vendet fuqishme, që Antarktida nuk do të synoheshe nga asnjë shtet që ishte në kufin të ekstremë të planetit tokë. Dhe është marveshja 82 vjeçare, dhe deri tashi s'ka donë vitin 2022. Dhe deri tashi e ka nënshkruar 60 vende të rëndësishme të cilat kanë fuqi në periferi të gjitha saj që konsiderohet si tokë e sheshtë. Në qovë se ti, për shembull, po të vesh në polin e jugut, ditët dhe netët janë shumë të gjata se në polin e veriut. Zgjat një ditë zgjat 70 ditë, një natë zgjat 70 netë me në krahasim me këtë. Po pra, është sepse është rrezja e madhe e diellit, siç është rrethi i rrumbullakët, kur i afrohet polit, po? Është rrethi i vogël i diellit, edhe është dita 24 orëshe. Kurse kur largohet këtu, dielli rrotullohet me të njëjtën shpejtësi, mirëpo perimetri është shumë i madh. Edhe dielli që të vejë në të njëjtën pikë do shumë kohë. Kupton që të vejë prapë në të njëjtin pikë. Dhe por fal pak e, nuk ndodhet e njëjta faunë dhe e njëjta florë në gjatësitë gjeografike poshtë Ekuadorit me ato sipër Ekuadorit, nuk ka të njëjtën klimë, ka ndryshime në temperatura, pra duhet të ishin afërsisht e njëjta gjë, po nuk është e njëjta gjë. Atëherë të demontoj un pak. Tash i prit një minutë se mbarova. Tash çfarë ka mbas Arktikut? Mbas Arktikut ka toka të reja, ka arta të vjetra japoneze nga 1000 vjeçare, ku ka shumë toka të reja. Po ti theshë ndonjëherë si Milaimi para 550 vjetëve, para Kolombit, që ka një tokë ande dhe është çfarë fletoj çmendur, do ti thesh te Milaimi dhe shokët e Milaimit. Mirë, po e gjetën tokën evropianët, e dinin që ishte dhe këta elita. Po, për Amerikat të dyja, e dinë prap edhe këta e dinë që ka toka të tjera boshe edhe për 1 miliard banor, ka burime materiale, ka flori, ka. Po nuk duan ti tregoj. Po nuk duan që të vënë të shkelen nga kemba njeriu të shtohen njerëzit. Kjo është gjithë arsyeja, popullin nderuar dhe ju të gjithë që më keni bërë pyetje vazhdimisht, kush është arsyeja? Duan të na japin idenë që jemi vetë, që jemi në një univers të madh që vërtitemi pas një ndihmë. Duhet të dini që mbas këtyre qejve dhe mbas këtyre firmamenteve, se cila ka 7 firmamente dhe 7 toka me radh të ndara me 7 pal akuj, që është planeti jon toka, po ka veçanje të tjera. Asnjë sikur mbas Antarktidës nuk e ka shkurt, nuk ka guxu njerëj. Më çmend këta të regjis, ka i kujtë Fredit. Është shiko. Është shesh, po është rregull, është rrethore apo katrore, sipas teje? Rrethore më thua çka katrore? Është kështu po është. Rrethore më ka 7 radh. Tashi, një sekondë do të motoj. Milaimin për shembull e marrin e çojnë poshtë Amerikës si Ugut, është një vend që ka pinguin. Edhe janë ja 300 kompani turistike, i marrin këta që mendojnë që toka është rumbullak, i qojnë ati ju tregojnë pinguinit, bëjnë ta fotografi, venë në këta në shpide, po, bajta në Antarktid. Fotot e hapsirës. Fotot e hapsirës. Ku ka foto hapsirë, ma në mashtrimet e nasës të gjitha ato. Atere, në rrasë se unë nisem, një sekundë, Milej, ta demontojnë po sajet këti. Unë do nisem me Vler Gjakovën, do bëj udhëtimin. Prit tash i themi që nga Japonia në Amerikë nga udhëtohet. Ja ta themi që nga udhëtohet nga oqeani Atlantik dhe Evropa apo nga oqeani paqësor që e kanë më afër. Ma thuaj nga udhëtohet. Ora një sekond, unë iki. Le të më dal njërit më thotë. Pse udhëtohet ashtu? Pse udhëtohet ashtu? Po se nuk ekziston Amerika këtë mos, nuk është rumbullakët Amerika është krau tjetër të Japonisë. Siç është rreth këtu, ikin në Evropë dhe vënë në Amerikë. A të them diçka? Edhe ishujt fal ata ishujt që sulmuan për ardhur nga Japonia, është udhëtuar nga lindja në perëndim, jo nga lindja në... O Fred, në rase unë nise me Vlerën nga Tirana, iki në New York, nga New York u iku, iki në Los Angeles. Po. Edhe në qofë se unë vazhdoj udhëtimi për ti kur një Japonia ndej. Unë arri një Japoni, vla. Jo. Së të lënë të shkosh apo së arri dot? Unë arri, nga cepi Amerikës këtu. Po, jo, po, të bje gjatë, ti do të shtu. Këto janë në paralelin... Po mirë, qa ka tu? Ka ca ishu tjerë këtu? Iki unë këtu. Shiko, këtu është rrethi më i vogël dhe gjithmonë për të shkurtuar rrugën, këto ngjiten, i afrohen kësaj pjesës këtu. Shkon këtu dhe shkon në Japoni këtu. Nuk ka këtej që të vejë që ti je në afër siç është sfera e rumbullakët. Është rrethi katror. Guxuam dashurmisë sepse kjo është pjesë vetëm për YouTube, por në rast se një pjesë e madhe e njerëzve, përfshi shkencëtarët, mendojnë një gjësi kjo, ne nuk kemi, pse mos ta themi, në rreth katror. Faleminderit Vler. Të faleminderit. Faleminderit Fred, faleminderit Milaim. Ishte gjithçka edhe për këtë pjesë shtesë që ne kemi vetëm për YouTube-in, kështu që ju urojmë një javë sa më të këndshme.